Zyra e Komisionerit është institucioni monitorues dhe mbikëqyrës I ligjit numër 9887 për mbrojtjen e të dhënave personale. Në këtë cilësi, autoriteti vlerëson rastet e cënimit të privatësisë dhe keqpërdorimit të dhënave personale të qytetarëve shqiptarë. Në përmbushje të detyrimeve ligjore, Zyra e Komisionerit ushtron të drejtën e zhvillimit të shqyrtimit apo të hetimit administrativ mbi bazë ankese të depozituar nga një qytetar, apo kryesisht, pra me iniciativën e saj, për çështje që kanë interes apo sensibilitet publik. Në lidhje me rastin me të cilën u njohëm nga publikimet mediatike, po bëhen të gjitha vlerësimet e nevojshme ligjore për administrimin zyrtar të dokumentacionit, informacionit apo provave të nevojshme për shqyrtimin eventual administrativ të rastit, natyrisht për aq sa çështjen e fjalë nuk hyn në jurisdiksionin penal. Siç në rastet e çdo shqyrtimi administrativ që ka kryer prej themelimit të saj në vitin 2008, siç e citova, Zyra e Komisionerit disponon dhe vendos vetëm mbi provë. Vendimarrja e Komisionerit në çdo rast do të jetë publike dhe secili prej të interesuarve mund ta konsultojë atë në faqen tonë zyrtare www.idp.al.